Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Në Maqedoninë e Veriut është prezantuar pakoja e re masave antikriz. Kryeministri Dimitar Kovacevski e shprehur se inflacioni dhe kriza energjetike që ka tronditur Maqedoninë e Veriut po sjell pasoja të ngjashme në të gjithë Europën. 42.000 qytetarë në ndihmë sociale do të marrin nga 3.000 denar në 4 muaj të arshëm në një total prej 12.000 denarësh, ekuivalentin e 200 eurove. Ndërkohë, subvencione do të ketë edhe për pensionistët me 100 euro në 4 muaj. Ndërsa 52 milion euro do të shkojnë për bujqit. Parimi kryesor i pakos antikriz në Maqedoninë e Veriut është që kostot e produkteve të shportës të mos rriten më tutje. Ministri ekonomist në Maqedoninë e Veriut, Kreshnik Bekteshi, njoftoi se tashmë është e gatshme masa përprodhuesit e produkteve ushqimore bazë, ndërsa operacionalizimi duhet të nisë nga 1 dhjetori. Siç theksoi Bekteshi, duke u përgjigjur në pyetjen e gazetarëve në konferencën për media në qeveri, në bashkëpunim me Ministrinë e Financave krijohen masa edhe për kompanitë e vogla, të cilat janë në tregun e lirë. Ai dhe njëherë sqaroi se qëllimi është të ulet çmimi i inputeve për produktet bazë që të pengohet shtrëngtimi i tyre. 11 tetori do të jetë ditë pushimi për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Nga Ministria e Punës e Politikës Sociale njoftojnë se të martën shënohet dita e kryengritjes popullore e do të jetë pushim. Në 11 tetor të vitit 1941 populli i Maqedonisë u ngrit në kryengritje kundër okupatorit fashist. Luftëtarët nga radhët e para partizane të Prilepit e sulmuan patrullën policore bullgare e rrjetin telefoniko-telegrafik në Prilep, gjë që shënoi fillimin e kryengritjes organizuar të popullit të Maqedonisë kundër okupatorit bulgar, italian e gjerman për çlirimin final të vendit. Tradicionalisht për këtë fest, në kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut ndahet çmimi shtetëror 11 tetori për vepër jetësore, për realizime në sferën e shkencës, artit, ekonomisë, si dhe në sferën e veprimtarive të tjera me interes publik. Rajoni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se është optimist që në muajt vijues do të mund të arrihet marrëveshje ligjërisht obliguese me Serbinë. Ai ka bërë këto komente në kuadër të seminarit të 102 të ROS, Roth i Asamblesë Parlamentare të NATO-s, që është mbajtur këtë herë në Prishtinë. Në diskutime sipër me pjesëmarrësit, Kurti ka thënë se në dialogun mes Kosovës e Serbisë, që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian në Bruksel, është krijuar një qasje e re, duke përmendur kornizën e përgjithshme të marrëveshjes. Sipas tij, dialogu nuk duhet të shërbejë vetëm për menaxhim të krizave, por dialogu duhet të jetë për marrëveshje. Ai nuk ka përjashtuar edhe diskutimin e temave të tjera në kuadër të dialogut, mirëpo ka insistuar që pjesë qendrore është njohja e ndërsjellë. Deputeti i Aleancës për Admirinë e Kosovës Palekaj në një prononcim për Ekonomia Online foli për liberalizimin e vizave, duke shtuar se edhe pse Kosova ka përmbushur kriteret deri më tani, nuk ka pasur seriozitet nga bashkësia ndërkombëtare. Kosova i ka përmbushur gjitha kriteret për liberalizim të vizave apo lëvizje të lirë, mirëpo deri më tani nuk kemi pasur ndonjë seriozitet të bashkisë ndërkombëtare në këtë bashkimit evropian që ne të kemi liberalizim të vizave. Madje deputeti Lekaj është skeptik se liberalizimi mund të ndodhë, duke shtuar se ky proces është i lidhur me përparimin në dialogun me Serbinë. Unë mendoj që ma tepër është çështje politike se sa për kritere, sepse ne kemi përmbush kriteret dhe kjo është e lidhur drejt për drejt me progresin në dialog. Bashkë zote që të kemi liberalizim vizat, mirë po unë jam skeptik në atë drejtim. U mbajt në Prishtinë aktiviteti përmbylljes i fushatës së përbashkët ndërgjegjësuese të Bashkimit Evropian e Këshillit të Evropës me sloganin Bllokou rrejtjen, fal dashuri. Donjeta Saaçiu, nënkryetare e komunës së Prishtinës, tha se çdo fjalë keqe e thënë prej dikujt ndikon në shëndetin mendor të tjetrit. Çdo fjalë e keqe e thënë prej dikujt ndikon në shëndetin mendor të tjetrit. Prandaj edhe kampanja Bllokou rrejtjen, fal dashnie ka një rëndësi tepër të veçantë, sepse mesazhi është shumë i qartë. Në anën tjetër, Afri Maliqi, drejtori i Handikosit, u shpreh se në Kosovë gjendja e personave me aftësi të kufizuar mbetet e vështirë dhe sfida të shumta, të cilat e pengojnë këtë kategori të shoqërisë që të jetë e barabartë me të tjerët. Megjithëse këto vite kanë kaluar dhe pas luftës, Prishtina dhe Kosova janë ndërtuar dhe po ndërtohen, mirëpo situata apo gjendja e personave me aftësi të kufizuara ende mbetet e vështirë dhe ka sfida të shumta të cilat i pengojnë personat me aftësi të kufizuara që të jenë të barabart me të tjerët. Duke fillu nga infrastruktura, me gjithë se ka levizje, po ato enda nuk janë arritë sa duhet. Në këta aktivitet u përquan mesajet të dashuris, barazis e solidaritetit. Radio 7, zëri pozitivi qytetit.
Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gen Seiko, deklaroi në një konferencë për mediat pas bisedimeve dyjavore me FMN-n se fokusi kryesor i politikave ekonomike duhet të jetë marrja e masave për zbutjen e inflacionit e kthimin e tij në objektiv. Ai foli për situatën në vend, teksa theksoi se inflacioni mbetet një kërcënim kryesor për stabilitetin makroekonomik dhe rritjen e qëndrueshme dhe afatgjate ekonomike të vendit. Në tërsi, konstatoj se Banka e Shqipërisë dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar kanë dar opinionet ngjashme mbi sfidat e zhvillimit që kemi përpara. Rritja e shpejtë e çmimeve në tregjet botërore pas sulmit të paprovokuar ushtarak të Rusisë ndaj Ukrainës i ka përballur ekonomitë dhe shoqëritë të gjithë vendeve të globit, përfshirë edhe Shqipërinë, me sfida serioze ekonomike. Inflacioni në vend shënoi vlerën 8% në muajin gusht, duke shfaqur një rritje të shpejtë dhe duke pasur një bazë të gjerë. Sikurse e kemi theksuar edhe më parë, në gjykimin ton, inflacioni i lartë përbën kërcënimin kryesor mbi stabilitetin makroekonomik dhe mbi rritjen e qëndrueshme dhe afatgjatë të vendit. Sipas Sekos, ekonomia shqiptare do të vazhdojë të rritet. Më tej, stabilizimi i çmimeve në tregjet e huaja dhe normalizimi i qëndrimit të politikës monetare do të induktojnë një reduktim progresiv të inflacionit deri në kthimin e tij në objektiv në gjysmën e parë të vitit 2024. Paralelisht me të, projeksionet tona sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijë të rritet përgjatë horizontit kohor afatmesëm. Donse aktiviteti ekonomik do të vuajë pasojat negative të inflacionit, rritja ekonomike e vendit pritet të mbetet në territor pozitiv. Rritja ekonomike do të vijë të përfitojë nga stabiliteti përgjithshëm ekonomik dhe financiar i vendit, nga bilancet e shëndosha të familjeve dhe të bizneseve, si dhe nga vijimi i mbështetjes me kredi e instrumente pagese nga sektori bankar. Socialistët janë të vendosur për miratimin amnistisë fiskale dhe pse ndërkombëtarët janë shprehur një zëri kundër. Kreu i grupit parlamentar Parti Socialiste Tauland Balla e cilësoi amnistinë fiskale si një nismë të nevojshme për të luftuar informalitetin në vendin tonë. Ne na rezulton nga këshillimi kombëtar se më shumë se 2/3 e qytetarëve në Shqipëri e mbështesin një nismë të tillë. Kjo është një nismë dhe një domosdoshmëri në këtë kontekst të ri ekonomik ku inflacioni luftës ka goditur të gjitha ekonomitë e botës dhe natyrshëm edhe Shqipëria nuk mund të bëjë përjashtim. Për zgjedhjet lokale, Balla theksoi se Partia Socialiste edhe në këto zgjedhje do të garojë pa koalicione. Partia Socialiste e Shqipërisë ka një aliancë me njerëzit e thjeshtë të zakonshëm këtij vendi që do të jetë përsëri boshti i aliancës tonë. Saliu dhe Iliri bashkë kanë qenë gjithmonë, edhe kur ka qenë Iliri me ne. Si është ndarë shpirti i kurrë nga Saliu. Shënohet 50 vjetori i themelimit të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Në kuadër të kësaj, në kuvendin shqiptar u mbajt një konferencë ku i pranishëm ishte edhe kryeministri Edi Rama. Ai theksoi se të gjithë akademikët, pavarësisht bindjeve, simpative nën çatin e akademisë, të ndjehen pjesë e të njëjtës mënjanësi. Ai shtoi se sot historia e shqiptarëve është e kërcënuar. Sot gjuha shqipe është e kërcënuar si asnjëherë më parë. Gjithë ato që thuhen dhe gjithë ato që ndërmerren kundër gjuhës shqipe në rendin e pavërtet akademik, pseudo akademik, në fakt janë vetëm maja një icebergu që po e gryen gjuhën shqipe nga poshtë përmes shpërdorimit total të saj në një botë komunikimi ku askush më nuk e ka mendjen sa sakt i shkruan fjalët, po e ka mendjen që të bëj send sa më shpejt. Dhe fjalori i madh i gjuhës shqipe do të jetë një gur themeli për të përforcuar atë themel të jashtëzakonshëm që vendosën edrit themelues të Akademisë Shkencave. Unë besoj që gjuha e unifikuar shqipe është një nga pasuritë më të mëdha të shqiptarëve. Kryeministri për Akademinë e Shkencave tha se mund të ishte shumë para sot, po të mos ishte bërë kasapan nga vulgu i politikës e kryengritja ignorantëve. Ne sot jemi shumë larg asaj që mund të ishim në rast se do të ishte garantuar vimësia e Akademisë së Shkencave. Dhe në rast se mes të djeshmes dhe të sotmes ose më saktë aktualitetit, në cilin flasim, nuk do të kishte hyrë në mes një sotme ku vulgu i politikës dhe kryengritja e ignorantëve nuk do të kishin bërë gjitha të kasapan që bën me gjithë rjetin e dijes dhe me gjithë infrastrukturën e ati rjeti të dijes.
Dikur, Akademia Shkencave ishte vendi ku garantoheshin studime dhe projekte me një rëndësi madhore në të gjitha fushat e zhvillimit. Nuk është më sot, sepse nuk u lejua tjetë. Ish-kryeministri Sali Berisha ka folur me tone të ashpra për kryetarin Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi, por edhe institucionin që ai drejton. Në një deklaratë për mediat, kreu i PD-s u shpreh se sot ky institucion kremton 50 vjetorin në mënyrën më të turpshme. Në kjo akademi, të cilës Edi Rama i thur sot lavde asaj dhe etërve të tij, u elaboruar falsifikimet më monstruoze të historisë sonë kombëtare. Nga kjo akademi u hynizuar antivlerat në veprat e saj, spikati mashtrimi në shumë prej tyre, spikati glorifikimi të keqes dhe diktatorit. Dërsa kreun e saj i quan si një matrapaz që i shiti partijën Edi Ramës. Sot akademia kremton 50 vjetorin në një regres të madh. Në qoftë se vërtet në kryen më parë kishte një historian të nderuar dhe serioz siç ishte Alex Buda, sot ka një matrapaz, një ish ministër të diktaturës, i cili uzurpoi postin e kryetarit të akademisë duke shitur partinë e tij Tom Doshi. Nuk ka histori më turshme se kjo. Skënder Gjinushi, ish kryetari i Partisë Socialdemokrate, i shiti partisë Edi Ram, partinë Edi Rams për Tom Doshin në shkëmbim të kryetarit të akademisë, histori më të turpshme në historinë e botës akademike në Europë dhe në botë nuk mund të ketë se kjo. Ai qëndron në atë post në dhunim flagrant të kushtetutës së vendit, e cila përcakton se kryetari i akademisë emërohet nga presidenti i Republikës. Në prag të vitit të ri akademik që pritet të nisë në 17 tetor, Ministria e Arsimit ka vendosur të ndryshojë udhëzimin për frekuentimin e procesit mësimor në auditore. Në udhëzim theksohet se pjesëmarrja e studentëve në leksione është me dëshirë si rregull fakultativ, por që ndryshe nga vjet, që mungesat vendoseshin vetëm në seminare, institucionet e arsimit të lartë mund të përcaktojnë në rregullore marrjen e mungesave edhe në leksione për grupe lëndësh të veçanta. Pra studentët do të duhet të ndjekin edhe leksionet njësoj si seminaret në programet e studimi që do të gjykojë universiteti si të rëndësishme në frekuentim. Për bachelor dhe master, niveli pjesëmarrjes duhet të jetë 75%, ndërsa për specializim dhe doktoratur, frekuentimi është përcaktuar në udhëzim në masën 50%. Bota. Shtëpia e Bardhë njoftoi se presidenti Joe Biden zhvilloi një bisedë telefonike me kancelarin gjerman Olaf Scholz. Në njoftim thuhet se dy udhëhesi dënuan sërish përpjekjet për aneksimin e territorit të Ukrainës nga Rusia, si dhe shprehen për kushtimin e tyre të vazhdueshëm për ta mbajtur Moskën përgjegjëse për ato që i quajtën veprime brutale të saj. Po kështu Biden-Scholz shprehen angazhimin e vendeve të tyre për t'i ofruar siguri e ndihmë ekonomike Ukrainës. Udhëhesi diskutuan gjithashtu mbi zhvillimet e fundit në tregjet globale të energjisë dhe rëndësinë e sigurimit të furnizimeve me energji të qëndrueshme e me çmim të përballueshëm. Komisioneri i Drejtësisë së BE-s Didier Reynders së bashku me ekipin e tij janë bllokuar në Kiev. Sulmet ruse në Kiev e shpërthimet e forta kanë detyruar Reynders dhe ekipin e tij të zhvendosen me shpejtësi në bodrumin e hotelit për të pritur aty deri në qetësimin e situatës. Pale reagimit të shpejtë të personelit të sigurisë, unë dhe ekipi imi u zhvendosëm me shpejtësi në bodrumin e hotelit, jemi të sigurt e po presim evoluimin e situatës, shkruan ndër të tjera komisioneri i drejtësisë së BE-s. Shpërthimet vijnë dy ditë pas dëmtimit të urës që lidh Rusinë me krimin e pushtuar, për të cilën Vladimir Putin akuzon shërbimet e inteligjencës ukrainase për atë që ai e quaj tinjak terrorizmi. Në Austri ka fituar zgjedhjet presidenciale presidenti aktual Alexander Van der Bellen. 78-vjeçari mori mbi 78% të votave. Kësisoi presidenti aktual i Austrisë rizgjedhet me shumicë absolute, që është e nevojshme në raundin e parë të presidencialeve për të zgjedhur. Tani nuk ka më nevojë për zgjedhje balotazhi. Të gjithë kandidatët e tjerë për president kanë mbetur shumë pas Van der Bellenit me vota. Kandidati që renditet i dyti i Partisë Populiste të Djast, Walter Rosenkranz, ka marrë 18% të votave, ndërsa kandidatet e tjerë shënojnë kuota një shifrore. Presidenti i Austrisë ka kryesisht detyra të përfaqësimit të vendit dhe zgjidhet çdo 6 vjet. Linja ajrore Air France dhe prodhuesi avionëve Airbus do të paraqiten në seancë gjyqësore në Paris. Kompanitë franceze do të përballen me akuzën e vrasjes së pavullnetshme mbi përplasjen e avionit të linjës që fluturonte nga Brazili në 2009-ën, e ku 228 pasagjerë në bord humbën jetën. Çështja fokusohet në mangësitë mbi trajtimin e pilotëve dhe një defekt në sensorin gjurmues të shpejtësisë,
i cili më pas u zëvendësua në mënyrë të menjëhershme në avionet anëmban botës. Fluturimi AFO 447 nga Rio de Janeiro në Paris u përplas në Oqeanin Atlantik gjatë një stuhie në orët e para të 1 qershori 2009, pasi u përball me turbulenca të forta. Kjo ishte përplasja më vdekjeprurse e Air France në histori. Rrëzimi i këtij avioni shkaktoi një rishikim të gjerë rreth trajtimit dhe teknologjisë e shihet si një aksidentet që ndryshuan aviacionin. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.